Departamenti i Mjekësisë Ligjore të Policisë së Kosovës është shërbim i specializuar në dokumentimin, mbledhjen e provave, hulumtimin dhe identifikimin e të gjitha gjurmeve ekzistuese në vendin e krimit. Misioni ynë fillon në teren dhe vazhdon në laborator, ku ekipet e ekspertëve dhe shkencëtarëve i përdorin pajisjet dhe teknologjit tona më të reja për të identifikuar të dyshuarit. Mbani në mend se nuk ka krim të përsosur dhe kriminali gjithmonë lë gjurmë dhe ne do të identifikojmë ato. Me pajisjet e reja, teknologjit dhe zyrtarët e profesionalizuar, ne mund të zgjidhim rastet më shpejt.